Sponsor general i emisionit Ich bin Albana është kompania SFBAU GmbH me pronor Shkelzen Fetohaj. Eta bosha. Vizlin. Es falja kali. Vizlin. Mirë nova ti je. O, mirë nova si va. A u ljola, si shia. A je mirë a mujte. Mujte, mujte, si e mirë, si shia. A je mirë. Se një jo, ti s'kom po, si ko që jam ati. Mujte, atë pi të shka me pi? Ja, ja, më zbirë kërëzë me pi, po... E po... Një të i tri fjallë, po... Një limonjot, nështë, një kofi që ti të ashes. Unë që ti gërë një besede kina me bo. E, a po... Një të me pi, me... Zeva, si shi, a je mirë, shaj ki punta. Si e mirë, ama si që të regolo u lokalin, adin? Si shto dhe pun, të i bon dhe pun, si shto. Po mirë ka hec. Qysh potes në plana? Po, mirë, ja ka njës pak investim, adin, zeva, ti edhe se përdu pak, adin albanishe sistem me bon, adin, kështu albanishe style, si shme ton, adin. Ja ka njës në të gjerman, dhe këtu po ju pëlqen. Shqiptarë që shto mirë, ka pak, po vinë, qëllën po e kena mas ditë, se shqiptarët ati në përbau shtela, e kena qëllën gjdo ditë, e kena qëllën prej ures 14, në më dhëmë dhejë në ura 24, mirë, ja ka njës të qakullu u këpotën limonjata, të pi kafe, që të ljukë, besa edhe ljukë, po pinë me kafe që ashtu mirë, ti? Mirë, shka dole, a shka të qiti puna? Dole... Bërë t'i gëtë që këna posë fjallët, na, për... Valoj, fjallët i këna posë mira, ohoho, qëfar fjallët mira, kom në njone për ty, hihi, krej të folë, zemat më një të apurë i mirë, kërhojmi, që tu hëkdurfi, të folë e slingeni, ga slingeni, që tu krej të rëpë të shmis fjallët mira të folë. Krej në regullat e fjallët mira, po për pagesë që këna posë, po, fjallët, na. Qërëosa, po? Po qërëosa, po? Po. Valoj, fjallë ti kena posë me ta pagu me regullë qërëonë, për shtë dhe mujë. I sot jesë? Së dështë... Së dështë i shtati e dile, 7 maj 2023. I shtati është. Edhe për të keshë, po? Po, në ti posë me pagu si në, në të mujë. Po? Ua, për një me të pore, në shim pas ka dalë, kajtë mas me një shim e shtalë, shim, e të di e zdi që shmu ka përzi, po... Visat janë isi pak me punim, se ti bi pore, zja, jetë me më pak, adin jetë me pak a fatë, burë, dhe, ti shkonë mirë me mlonë pak, e adin më plikajtë që shtu i pa zemë. Adin e të pore, po, që shtu? Ta është lëkollin, dhe, si, so a fatë me dhonë. Valoj, jepën për e burë a fatë. Kur e kom datën e fundit burë, se mas jena shqiptarë, kur e kom datën e fundit që qëras me ta pagu? Datën e fundit gjithë me të porin. Po, për ta shu iki porin, ta shu kurin datën? Iki porin, ta shu datën e fundit nesër t'ikin. Nesër? Nesër që se smija porin, mi bjen cilë që të të, edhe me dërzën e porin. I më lirë të varë rrasë, shekë, qekë, qitë, të varë të pijes me për të. Edhe... Mi bjëm porët ose qelësin e lokalit. Nesër, a? Nesër këti gjërë, se bëhë moj, i te ti bëhët nesër. Po, mirë ki, mirë ki. Te ditë këtë në Gjermëni, një ditë që me nërë cinca të hypë. Po, me cinca, a? Ani mas i po mjerë për fatin, a ta bëj një kafe, dishka? Ja, ja, me pitë. Hes për duhet, jo, a? Bes porët i morë mi morë. Porët, dhe më thonë, dej njesër ka më fatë. Dej njesër, hisë asë një ditë më shumë. Asë një ditë më shumë asë më fatë, hisë. Hisë. Selirit, a? Ja, selirit, hisë. A, okej, okej. Për mjerë shumë kjesë, për së kam sëmë të bu. Okej, anë një njesër. Okej. Dishka me pisë dashtë, a? Ja, hisë. Pas ke kohë me najtë, a? Ja, ja, së kam kohë me najtë, unë më quë që uve së nështë edhe e fundit t'ike. Okej, njesër pare t'i ki ti, saglonë. Njesër e ki po, ja porët, ja shilëcim burë, u krytë është, u mërë veshë e mua betë. Mësë marë pështirë në i fanë dëllovinë? Ja, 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 dëllovinë, unë një misin shirët,
unë skasi, unë e më të sinqirë të ishë. Sinqirë të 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 tënë e këna po, që 2-3 herë e këna po. Unë e pëqurë, no? Pëqurësh, a? Po, nesër... Nesër. U kryë. Masë dorë të dojnë ura lejtë, tingë. U kryë, një ura lejtë, nesër në ura lejtë, lejtë. Lejt para dita mas dita, apo në mas dite, burë? Mos ma, pa si kërë në porë me vedhë rrugë. Jo, mas dite, e njojnë mas dite. Lejt, jo 22, a jo bëhet 22 tani? A, 22 atë e puni me lejt që me bëhet. Lejt? Lejt, lejt, 22, 22, po. Okej, natën e mirë, respekt, falimnar shumë, respekt. Snajt e pas me pi dishka në e limonimat, në e dishka. Nështë kemë probleme? Jo, u kryë, nesër, lejt. Notën e mirë, Zhevat! Notën e mirë! S'ki me pas problem ti me emën zotë, jaja! Mos harra! O kry e i mu e betë! O kry! Njesër... Kumi gjithë mardej njesër? Kë shtjen pa fatë më një të hishë? Kë si Gjermanë! Ja, kajnë zëndë, njesër. Hamar pashteti, kaldoj pashteti, si ke lumnica. Shqy shillaj bashaj, që të qëtash shillaj këto. Pashtet! Pashtet. Po shbukë shanë. Sot ka marrë lumnica. Për me. Qish për me, bac? Ka marrë për një me. A ti përshka ka marrë? He. Me nëjë marrë pare të gjëras. Për me. Për me, dhe? A njerë ki, Buklan? Jo. Si ki pare të gjëras, ha? Jo. E ti pëse pokon? A i ki pare të Buklan njerë, pa? Jo. A ne? E për që ta pokon t'ja? Po, Buklan. Për me? Qësh për me, bot? Po ti mëzgoj se ti nuk e shep. Për me? Për me, dhe? Ti si dhe? Bërdjet. E, Buklan. Po më duket na bjen me na u plakalin. Për me. Për me, dhe? Për me. Ishtë më plan. Nuk i kena parë të që rasë të tota shtatë më ka thotë sëtë vi. Për me. Për me, dhe? Pashtet. E të buklan. Dushëm. E thonë ty, buklan. Për me. Qësh për me, botë? Pashtet. Pashtet. Për buklan. Ham dërë shumë? Qësh nuk du, Buklan? Për me! Qësh për me, bot? Esë me qofi, ma, esë me qofi! Për me! Qësh për me, bot? Esë me qofi! Njolla! I bujnë për Buklan? Njolla nuk vjen sët! Për me! Për me, dhe Njolla s'vjen për... Qëtash Njolla nuk vjen për me! A për dagolla? Oh, Buklan, qëtash makinoj pak? Për me! Qësh për me, bot? Sa të lodhën që jemi? Ajde lokala, ajde si qeka Gjemania, pata të gjuho. Qeka Gjemania, ta më një gjithë pino i gjithë në pala. Lëdhën vetëm nga utimë. Shive që lokali. Bukur, bë ishë Allah ka dhe në gjithë për të më gëndë të mirë të pala. Do të kejtë për njërë, Por zëndojën vlorë veç i lagje gjenonisëm. Ja, me mësua shi priti, dy ori bje shi pris së rrët e për qërgët. Po, ajde, lokale, ajde. Dhe kemi lokale, po si këta jenë s'ka shantë, që që lokale, po. Halo, më të në takë. Halo. Petëshen, tankëshen. Qa të të shumë? Ja, ma se mame, shasun, qështë do me veç të një me këta në bubur?
ta shumë italian. Di italishti? Po, re. Foli një, foli. Ciao bello, come stai? Eh? Posto? Io voglio mangiare da bere, cos'è? Mangiare? Non questo, no, no, non questo. Altro cosa per mangiare. Cagnano. Mi avresti italiano spiro. Ciò stia bene, cagnano. Foli njerë ti greqisht ova. Po foli greqisht ova, ma se na mërdesh, ose ma vdijin për të ngrën ova. Kalispera, filmu. Ha? Ti kanis. Ela esen. Cagnano. Esen, esen. Kananum. Me vesh as greqishtë për dhe, kanon se rizë, di që tjetë rëbër. Shqip, greqishtë di. Do vej këtu e shëf. He? Shëf, ja, shëf gut, shëf gut, ja, shëf gut, shëf gut, ja, gut, gut shëf. Do vej këtu e shëf, parla me kontor shëf, voli mangjare, da be. Shëf? I, si, sono molto stanë. Ja. Shëf. Chef, anufa chef. Chef. Ja, ja, ja. Chef. Ja. Po kjo, dalli maske. Vish në Gjermania, va, nuk e di, s'qeroj shdo. Jo, po thom tu ka italiane, ka greke, ka shqiptar. Ik bin de chef von diese lokal bar café de Tigri. Ja, Steinmannstraße, Akt, Hochdorf, ja, natürlich. Ich war früher Baustelle, aber jetzt bin ich Chef geworden in Gastronomie. Chef. Muss ein Pengo, sie haben kaputt Prova. Pene. Chef, Pene, Boss. Was hier kommt, Chef? Chef. Voll. Nach einer Ordnung, du klingst, Adri. Pene. Tschüss, Pene, Boss. Ju fulle, ju the, danke schön, bitte schön, ju fulle. Fulle, aber Chef, position, mor vesh me ta. Danke schön, bitte schön. Kajnano. Heqa? As mujte mu mërë vërsh me ta heqa? Nuk qësh. Për me? Qësh për me e bëc? Tha nga shefin. Për me? Qësh për me e bëc? Aaa, ka thonë shefin. Aaa. Do me thonë? E dojnë shefin me thonë? Dojnë shefin. Ja, natyllin. Për me? Qësh për me e bëc? He he, natyllin. Ku t'jo delë shefi, rriti që tu. S'pe një vërës ka shefin. Qa ashtu? E, hapa shtet? Për me. Qysh për me, bot, halla të që të pashtit, i kishën drausen, i krejtë e mi dinë. Për e qëtë shtu, ne? Qashtu, qashtu, ha pashtit, qashtu. Hajde. Halo, he he, i bin dhe shetë. Unë, të zë pashtë. Thank you.
Rent-A-Car Mara vjen me oferta fantastike për veturat më të mira dhe modelet më të reja. Zbuloni ato dhe rezervoni online në rentmara.com. Me Rent-A-Car Mara ju mund të merrni veturën në aeroportin e Shkupit dhe ta dërzoni atë në aeroportin e Prishtinës ose në lokacione tjera të Rent-A-Car Mara dhe anasjellës. Rent-A-Car Mara, më lirë se me veturën tuaj. Ju jepni shpirtat dheut e ne mentojnë për udhëtimin tuaj. Rezervo online me smimet më të mira. Basel, Prishtin Basel. Düsseldorf, Prishtin Düsseldorf. Stuttgart, Prishtin Stuttgart. Munich, Prishtin Munich. Hannover, Prishtin Hannover. Vaxjo, Prishtin Vaxjo. Eirtiketa.com. Hallo, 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 guten Tag, guten Tag. Herzlich willkommen bei uns in dem besten Lokal aller Zeiten in Deutschland. Willkommen, Sie können schön trinken, Sie können schön essen, Sie können viel Spaß machen. Wir haben hier auch unten Billardo, wir haben uns auch eine wunderschöne, wunderschöne Terrasse. Wie haben wir uns hier alles, was wir Sie wollen? Hallo, wo kommen Sie? Griechenland? Nein, Hellas. Ah, die kann ich so viele. Skatama, laga, skata. Griechenland, Παϊδάκια, σκουπλάκια, μαλάκα, μαλάκα, κρίκε, λαδούλο. Γρεσίνια, you don't, more you don't, πω καμπινή όρδιο, νιο κόλλι. Ιταλία, Ιταλία. Τσάω, πέλο. Το δοπόστο, το δοπόστο. Μαντζάρε, γιόρνι, πορ γιόρνι. Ιταλία, μακαρόνι, σπαγκέτι. Φρούτα di mare, anche mare, Giovanni Italiano, siamo rosso, tipture da maro, Giovanni, bella Italia, nella vecchia fattoria, io, oh, quando vesti a vittoria, io, c'ero Italia, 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 bravo, bravo, ma che voglio parlare a questo malacca? Tu sei brusco, non ti devo dire. Nu avem probleme cu Germania. Olanda, Olanda, Malaga, Malaga, cui n-ai mai bătut și așa, cui n-ai mai bătut și așa. Șiptar? Șiptar e de? Ce, ai de tine șiptar, a? Po! Șiptar? Șiptar! Șiptar, e coi de? El Basani. El Basani? A, șire, tusc, e ghec, ghec, e tusc, e n-a
po, me shtine e të ta se mos je grek, na hinë në greshia. A le kryshitora? Ta kërja ta po shahori. Qitara, aha, unqë. O, mirë senior. Mirë senior. U, traniola, thash, në hron italioni në ro, grek. Italioni, ha. A, italion koka? A i vlores koka? I vlores? Vlarjar! He! Me 28 nëntor, ismaj shemallin vlor, me gjithë shoket e ti, i tha pop lit me goj, poshto shok robria, Evropa në ta të gjoj, se nuk ka ven parandoria, ja të ndesim, ja të rojnë, është e jona Shqipëria! Loze Shqiptoria, u hum shazave! O, kërnjoti! I vlurën, mundjë, pasan! Ti qëmë për të ngrënë, Olla! A? Ti qëmë për të ngrënë, që e kisha atë i që pari, Olla? Erdëm të s'pa e merë një vesh pari, që për në atë? Meshe vesh, fol greqisht unë, fol italisht, kjo shoku, s'pa meshe vesh e vë. A, e shka o ka tha që ta shke? Shka pa that? Për të ngrënë, Olla, zonë për të ngrënë, o ti qëmë për të Për të ngrënë, rë! Ngrënë, rë shqipë! A, kini hongër di kun tjetër i një orëtë! Po kërë, Olla, duan të anë tani, Olla, vdi që për të ngrënë, Olla. Kemi ardhë nga Shqipëria, dy ditë. A? Me autobus, transkapitur, Gjermania e shkukur. I raskapitur, i lovë, qysh? A, i raskapitur. A, raskapitur! A, raskapitur! Thasht të kini hongër pite, kini morë pite me vetje. Kanë që për të ngrënë tani, Olla, se t'i qëmë, Olla. A, me hongër? Shka të një me hongër, që bapa pjeskavica kena. Që bapa, ku t'i gjenë? Që janë këto që bapa? Jute, që bapa! Jute, që bapa! Qa ushimi e se nuk e di se kam idejnë, që bapa? Ideja, nuk është me ideja, kjo është veç kebab është nësë. Jo, nuk e kam, nuk më vjen më nga. Është që që është? Kebab, në të qepur, qa është? Për të mërën, Allah, jo kebabu. Jo me të qepur. Ashtë me të qepur, thotë që që është aji kebab? Qëndisur. Qëndisur, a që është? Qëndisur, a që është? Ja, a, e kur e ka qëndis, kur e ka qëndis, në blurë marigona flamur, a, kam kalëtër për flamurin. Jo, për flamurin, a? A ti ushqimit? Qep. Qështë të qepab? Shka ka thët për thema pak? Shka ka thët? Për të ngrën, Olla. A? Për të ngrën. Për të ngrën. Me hongër? Me hongër, Olla. Me hongër, Olla. Tuj me hongër, abore. Me hongër, Olla. Tuj me hongër dhe sa të prej për të ngrën. Për të ngrën. Shka ka për të ngrën. Për të ngrën, Olla. Me hongër, Olla. A, me hongër, po tjetoni me hongër. A, okej. A, tëni me hongër. Me hongër, se marur. Me në fundë, Olla, qa ti shumë. A, po, për që ta jena shqiptar. Se smirim vesh! O, jëm knjohës në shqipni, jëm konë pushim, e t'jëm knjohës në pushim. Nëjse ju në... Ku ke qenë? Ku ke qenë në pushim? Që vendi në Shqipëri? S'ko mërë qenë këtu. Ku ke qenë në Shqipëri? Që farë vendi ke qenë? A, thashtë mos më t'u në qenë! Jo, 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 që... Thashtë mos i një orë me qenë me vjetë në Shqipëri. Jo, që që... Majmë qenë me vele me dashi valigje. Me kanë dërmuar 2 ditë në autobus. E, Gjermania nuk kishe fundë. Ti a ke vitit... Ju ka shkelmu në i kusha, ju ka shkelmu? Po, po, në autobus, e, 2 ditë duke ecë. A ke vitit Gjermania? A, të më thonë autobusi, hecke për para, ju heqin brapa në kohë. A, ju heqin kohë. Qysh më një pas kalon autobusin kohë. Unë nuk po mëj me menu, qysh ju kalon autobusin kohë. Së nga si edhe shpër të ngrën, va. A? Për të ngrën. Me hongër, Olla. A, me hongër? Që që zonë? A, të një me hongër. Tëse, për të marrë vesh, duen... E ma jo me se bërë mi vesh. A, ja, me se bërë mu kënjero, që të pak me ju e se... Të qëtësojmë njerë se jemi të rrodhë, Olla. Kemi 2 ditë rrugë. Të qëtësojmë njerë, të mbredhë i vetëm, pasaj këtu jemi. 2 rrugë për 2 ditë i një shku hera më herë këna ja. Për 2 ditë rrugë me autobus, autobuzi ka bërë 2 ditë rrugë duke ecë. Duke ecë, nuk kishe fund Gjermania. A, no, autobuzi, bëzit ke ju të jetë, mrapa! Dy dit ju të jetë, autobuzi, të i bëzit ju të jetë, mrapa! A, nuk e marrë vesh tani, o s'ka si me shqip, o s'këtë kjo shqip. A,
Sfodi un rămânerea pare ce takoj glazer. Aha, a skaro me pas jetë për zonë? Asje, se unë kam qenë jashtë në Greqi. A, ke qenë atje të bo ato pislej. Në Greqi? A, në Greqi, ashtë në Greqi, ashtë në Greqi, ashtë në Greqi. Mirë se erdhët në Gjermani, e është shka i dalë në Gjermani, e i dalë. Azila, qësh i dalë? Për punë, për punë. Shukëm të gjimë një punë, Olla. Për punë, a. S'kemi asë shpi, vë. A, thëmë që Gjermani është shpërlullë, e erdhën të aprovojnë, të shikojmë. Po që ditën e parë? A, ju ka thonë, a, kini me punu me lulla këto i Gjermani? Ju me lulla, dhe jo, po... Shesh me lulla është... Ne, e kemi një shprej, e kemi një shprej, i themi shesh, shesh dhe ka lulle, e kuptoni, bukurie, lulle që dalin, shesh, dhe kemi si shprej, dhe jemi shesh me lulle. Aaaa, pshesh me lulla, aha, në një pshesh, pshesh me lulla, dhe shte ta që blish ka s'lejna. Pshesh i ne kuptove për të ngrën tani. A, pshesh. A, pshesh. A, dhe më thoni një dol me punu me lulla këtu me po buke pshesh me honga. A, në fukë se maru, A, jo, po, shonë. Se jo të Shqipnis, vjeni këtu vësa mimush. Mos keni naj sa të kesh një qitë në përshonë të. Jo, veç robe një robe. A, se shka ti? Robe dhe pak buk, që e ka marrë me vejtë, aty qik buk, djath, domate. A, pas ke kështë i sa në të pale jush me të në Gjermani. Se janë prishur, ato fare, se du ditë kanë qenë në valigje në autobus. Në shka? Në valigje, valigje. A, milingje, a, milingje, a. I një konë një lingje për i lingje së një orë këto. Bravo, bravo, shumë mirë. E me banju, ku banju një? S'kemi. Se ti, t'are sot e allo. A, s'kini ku me banju e qa? Jo, jo, sot, sa s'britëm të autobusi, kemi gjysë ore, s'dimi ku t'vajt, e pam të lokali. Këtë gjina një shpia në një hotel, në një tjë, ku se ti fare, o të dole. Shka tha kjo brez se ty, po t'këptaj pak ma një. Po, mërë është pak. Po, po. Këtë gjina një shpia në një hotel. Pra, shpia të pja shpia është, ooo, sa shpia të në Gjermani, ooo. E shka tha tjetër që si se mërë, ne. Për të punuar tu, të gjim një shpi si fillim, të sistemojemi, të qetësojemi, pastaj kismet, shkojmë qa do bëjmë, të gjim në një pun. Me sistem, dhe më thonë një kuki për fabrikë këke orë tu. Po qa të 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 qa. Nëse njef në një shok, a kene një shok që ka interes për punëtor? Ka interes për punëtor. Punëtor, po. A, punëtor. Se ne punojmë, nuk kemi për punëtor. Punëtor në fabrikë me një. Po fabrikë. Me sistem. Po, me sistem. A, me sistem, bravo. Me sistem. E, me banju, ku kine me banju kështo? Me shërë. Në momentin hotel jemi. Ku kine me shku? Shofim në një hotel, me fjetër. A, ju këke orë për urla, po shpartë për një me t'ju. Ju këke orë me po urla, me shku në hotel. Mu kine osh me pëshu në hotel. A, unë ljop, jo objektim o sëmë kujmë u ljop. Jo, u ljop. Me tani dhe imi shqiptarë. A, jo, po që këmë fa ljop, se ma boni ljop. Jo, jo, unë e me ima fort mirë. Unë e si kuptoj mirë shqipnisht, ama ljop, më thashe të ljop. Jo, ljop, më sëmë kujmë u ljop. Ato fjallin që te ti nuk e kuptuam, edhe ku se kuptova që ja u ljop, që thashe se sëmë tha ljop, e kuptova për ljop. A, vet ljop, a? Jo, jo, atë lafi që e thej ti, u ljop, nuk e di që do të thot. Shqip, nuk e ti, a kështë e Shqip? Rëpë si profesor je ka fukur, si kur kur e këshyri opinionin në kërën, ose kur e këshyri të pëshanelin, qashtu që po më dokerë, e me banu, e qërë, Hevar, për në e shpi? Po, po, ja nuk e kena shpi, kena pëdrëm. Pëdrëm? Pëdrëm. Të fote me si fillim, ola, pasaj të shpi. Po, pëdrëm, i ki krejt kumsht dhe të këtin, së në gjerin me fnejt, e ki një stekin, e ki shqipin, e ki kretat të vërë. Mojmë një mos kërko kushtet i le tjetë si tjetë vëndi e të vërë shkutin. Ha? Jo, e ki shqipin. E ki shqashop. Shqipin? Shqipin. Jo shqipin, mëndë të frutë të amë. Ide me shqipin e kini aty nuk ka kje, po me shqipin e kini. Me shqipin. E kini, e kini një putrëm në këtu në lokal, në shqipë se dëni, ja vjepi me shqiroj ju. A shkoj mirë të botrum, botrum Turqia? Jo, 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 botrum Turqia, Turqia, botrum në qëtu e kina, që qëtu në lokal e kina botrum. Në që mëse dojnë me në, është së njëri mirë, e ki kauqin, uuuu. Kauqin? Po? Qa është kauqin? Kauq, qa është? Kauqin, kauqin.
Divan. Ja, ja, ja. Apo krevat. Ja, ja, s'shmekom, ja, s'shmekom. Jo, krevat i themi ne, i themi krevati që shtrihemi flem xhu. Krevat dopi, krevat teke. Ah. Kurse aty që është si këng, si form leje, i themi këng ose divan. Ah. Për të fjetur Roma, çka ka, çka ka për të fjetur? Po të sinqer e keni me sinqer. Sinqer. Po jo sinqer. Sinqer keni ana. Ju na sta keni sinqer. Sinqer për të lar trupin ai është i vogël, valla si do flas. Po ç'është sinqer për me lar trupin? O po do 2 metra sinqerin e kena. E kena qepën, i ki 2 qepë aty, mund t'ju? Qa jam të qepë e emra këtapë shumë, qa jam të qepë? Jo qepë, qepë, mund t'ju? Batanije! O, batanije, thotore! Qepë, jo, par po do... Jo, ka! O, po do, unë jo thëm qepë, këta thoi në anije, shfar anije, ma jo... Anije, më shpirë, jo, batanije! I themi në batanije, batanije është ajo e holla, kurse jorgani është i trashi që jorgani po jorgani thoni jorgani po jorgani po s'ka ka lidhje i jorgani nanije shysh nanije ej atë ta shikoj mirë ta shikoj pastaj se me të polën e merrni vesh ej jo me mua mirë është vesh kët kollaj po ju të shqipni se keni guhën ndryshe pre tash ja valla apo më kuptoni se tash kur po foli po pa çik më avash çik më avash çik më avash do kuptojmë pak më avash po ai i keni edhe shikat me vetja jo jo çik ne çu dera çik apo ti gjin këtu ne po tani të shkojmë për të flatur për të qetësuar ah i një pak më avash të transportin po çikau ah ju shihni ja ja qyrën nëse i një asisi bëni probleme transportoni çika transportoni si millit borg si sana ja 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 këtu nuk kohem. A ju koki, kësish në rrugës, unë nuk ju pranoj këtu. Ju pu merki me pun, t'kshia. O qa po thua, Allah, ne ke jemi allergjinë, Allah, kemi arë do për pun tani. Tani për momentin duam një dhoma, një qatë të sem, vetëm sa për të fjedur, Allah. Aaa, do më dhoni një kurat mirë. Po, do atë mirë, Allah. Do në njofi koha, dhe. Që është ka? Koha, do në njofi është mas kohës, që që bura shemi, që djemë shemi. Kada, nëse jeni djemë të mirë, si që e po thëni ju në të Shqipërisë, e tani, me duhet e pakëzë të mendoj dhe të jarëshoj po dronin të me shërasës, po ti me po që përmë. Qa do me ndoha, që ola, gjithi do, jemi Shqiptarë. Po në Shqiptarë, jena, në Shqiptarë, ju në kini strehu në kotë luftës neve, edhe une me e në zotit, kom jo strehu juve midis Gjermanie. A i një me viza, a i një kështu me pasosha tre mujorëshe. Me kështu, me pasaporte. Pasaporte tre mujorët. A, pasaporte tre mujorët. Veta, nuk i kemi se nuk mund gënjej kohë, them që i kam dhe gënjej kohë. E, mu s'ka po më rrajt, se që të unë gënjej është në mura vesh. Që të unë mu s'ka po një më rrajt. E, me mu mu s'më rrani jo. Mos e ngrit zëri no, ana po. Jo, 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 ti shkesh ti, ti je ush trugisht, ti shkesh. Ska plan. Qëra, për juve është pak dy fish çmimi se edhe jeni ka rrezikon edhe jeni me letra tre mujosh e jeni me liberalizim. E të di është ka keni në përshonta, a diçka. E po e mendoj pak. Prit një 5 minuta. E po e mendoj se ti edhe vija këtë një përgjigje. Okej, faleminderit. Doja të ndihmoj si të na bëna një për të ngrënë mollë. Ah, për të ngrënë. Për nga hongër. Me hongër. Tash jemi në Gjermani, tash harroni shqiptarishtën. Tash mos me dit ju kosovarshin ju jetni. Gordi për bukë. Gordi. Gordi për bukë. Jo, çto se dish ka as po bukë sani jo. Do më thënë. Ha, ç'është rrotull? E thej marrën, çuja. Sjaftë, cagë një, që po shkoj po foli, unë një 5 minuta po më të sonja, se është rezik i madhë mi u mojt ju vënë zezë në Gjermani. Para, kini me veti. Po kemi, para, se shkoj me më sotus. O, që kjo po më nëzë. Kemi marrë kredi, ola, po të rëgoj si vlapë. Ka marrë kredi në Shqipëri. O, prit. Se më në Shqiptarë është më bërë. E, Shqiptarë, Shqiptarë jena, të s'ke gjetë. For ever zusammen. Da posho. Vlora, vlore bukur, vlore me halle. Me uvinje, portokale. Po po ndihem si Shqipërinë kurrë. Te pildinit, manusha që vete pildrit. Qa më labë Kosovarë. Jam të gjithë Shqipëtarë. Toske mala kastrio.
lindur me gja keme lote. Ata u bajka Shqipe. Ata u mishë erdhe të gjerova ta në skram Shqipëri. Rohesin shpitone, si shpitone. Vesh po konsultone, pa. Vesh po konsultone, prit një 2 milion. Na doli fati mirë. Qa se merja vesh fare qa thosho. Mu se merja vesh e vlapo. Pashtip, pashtip, më ka orë një di, për me, qysh për me bos, më ka orë për një me që të më kryje kam, një di, një do, a i bi qita dy klienta si zdite mu morveshti me ta, jënë Shqipëriz, për me, qysh për me bos, qënë e folja me ta, Shqip folja me ta, për me, o, më shmene me që të më për me, për me dhe, për me, ju për ma i, qërë, një do, a di qëfar ide e kam, e kom një ide fort mirë. Për me. Po për me e mirë është. Shure. Këta jën ka lypin shpi me sëra. Për me. Po për me dhe ka lypin e shën se jën jetë në rrugë s'kanë kushkojnë. Shqipni, edhe unë e menova, mi shtina mi a odhonë po drumin me sëra, e ja morin pare të atyne, edhe ja epim lumnicës. Për me. Për me dhe? Shaj dhe! Shaj dhe! O, është ide e mirë! O, për me! Gjështë për me ide e mirë! Bravo ti! Bravo! E, shështu që, unë jo thash me dhe me po foli me shefin, edhe ju kalzoj! Për me! Po dhe për me, shështu, bashkë qështu që jo thash! E thash, shërë, po ja u lypim ka 600 euro, zëse cilit, ja lepim po dëmumin, po nëse i kanë dëmija ty në përkome mije buba e asë që është për me, po që si ki po pjot mije buba është aty, ja lepim me shira, ja u mori paret, e që të pare i evi më një dhe me. Shuj, për klen, ty thëmë se fulla me shefin, ty rrej ma serios. A një, rrejshë të ti pi pashtis që është të me pi. Që është për me, po, knesh që të pi. Shuj, aaa, shfar i dhe. E fulla me atë shefin e shpis, edhe prej sotit na ju shtina juve me banu në pëdron. Po, vetëm si shëron, këtu në Gjermani o Ligi, për para do të me pagu. Si për para? Si t'njesh, sot, qëtash. Po, qëtash, qëtash. E sot, oke? E, shyre, mas jeni Shqipnis, ju nga kini një mund kohë t'luhtes njeve t'Kosovës. Pa lëp? Ja, ja, pa pare, ja. Pa lëp ju kemi ndikuar. Me po ju patër, po, për na sot me pare. Ja, u kemi hap dyher të, mos e hapavi të. E, dhe në dyrën, Shela e zhjetë kurirë, dhe. Po, Shela ishte ove. A ishte Shela? E, pra, t'luhtem, t'luhtem, t'luhtem. Nase, oke, o sa, sa shmimi? Po e bojmë qëto, adi me t'lirën e kine, po juve mas i inin po drëm, e 500 euro ti, edhe 500 euro ti, edhe jam shkaj po drëm. 500 euro për të dy, apo? Jo, 500 ti, 500 ti. 1000 euro për të dy. Po, 1000 euro për të dy, edhe ka 100, e kë shefi shpis më tha për lemrin. Lemrin? Ne jemi me pashator, s'kemi letra. Dë më thonë, jo, kjo në ko për lemrin në komunin, në gjimajnde. Për që është? Kjo është për lajmë e të shepi shpis. Aaaa... Si u kom lejmë... Mora vesh. Okej, në redhë. Qysh do një burë? Qysh t'kini shepa? Kjo me t'lire se një 1500 euro nuk gjoni banis. Në regu, ka një salek do t'japin në... Dhe me dhonë, 500 ti, 500 ti, edhe ka një 100 euro Armeldungi. Armeldung? Po, Armeldung. Armeldung është ty. Jo, është Armeldung. Dhe me dhonë ka 600. 500, 500, edhe 100, 100. Nga 1200. 1200. Po. Se, jo me të vjetra si kur jo në Shqipni. Të reja. Do të reja. Qa? Nga të jepim ato që akini dolë me vendet, ti jepim këtu, nuk me e mori kufiri atin, Gjermanin e mori këtu. Do jepim, s'ke se me vendet. Gjem, qa ashtu? Pashtu, 500? Sa ti? Ata, 500 kam të tërë. 500? Edhe ti 500 edhe ka 100, ka 100. E, 500? 500 po? E dhe 200, se pa e dhe unë për landin, për të qohë ndin. Për landin? Për landin. Oh, hajë. Tash mundemi morë koferat.
Ele, haide te pur. Haide te iau ca doi pe drum. Okay. Haide iau pe așa, hoi. Haide, e, o nu șat mie. Și mie. Haide. Haide. Haide, Catole. Catole, se me bom urzu, eu atât tot mi-e pagu unic fără zigă în unghi. Haide, Catole, haide să te iau pe așa. Haide, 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 ce, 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 ce duce pe tine? Ca te chești șefă, că o pune eu, a pleni një unii për mija, tjetër për mija, o të pune eu, pra, natën e mirë. Natën e mirë, shumë e mirë për respektin. A, kljutem, kljutem, më se thuj këtë fjallë, më se thuj këtë fjallë. E di, falim nërës, edhe ju në këtë kljutës, në të një bajë, jemi vlezë, jena vlezë. Vlaze njena! Nga gjende në ditën e vëtirë, va. Aaa, musë të thuj, ku gjo së është kjo? Ku gjo, urnëri, si në shpit juve! Si në shpit juve, natën e mirë, që të mirë! Natën! Gjumë të ndër, natën e mirë. Një rjo mirë, në ndimoj. Po, për zotën e mirë. Në ndimoj. Nuk që ka dhe kejtë, jo si për fillim. Ti ku do flesh? Shli tuti se unë jam i lodhur, flin tokti, unë po flet kjo lartë. Shtu t'i këtu, po shtu t'i këtu. Ahahaha, për mëna kofja, për mëna ka. Mëna kofja t'i këtu, ti t'im përshka ju morsët. Aha, po po. Së të pore. Së të do t'atit, dje kesh tot, së t'it që jam pu. Pore t'i shëros. Normal për s'na ju morsë. Jeva që va thlumnica, kur dishani edhe duka gjini një kukorit me kërkon, a shështu bashtir? Shështu, he, asë njëherë nuk kina kërrit me kërkon, unë e di që ti kam vënuar pare, ta din, po është nërmonin fillim të gësheftit, do më thonë, ko janë njësë me bo gësheft, a shështu? Shështu bashtir, shështu është, kështu që unë ti knashe, knashu me kafen, qëtasht knashin edhe paret, se i kom pështin qëtu se më kam pësu një unë atë ke djali jem, të nëhirët shtini paret në zhinj, të nëhirët, që që sire që atë lëmica, ku ti kom shqit paret që 500, se halja o i kom dhe 500 shet më shefne, 500, 1000, 1200, 1300, 1400, 1400, nisë edhe të shtu, në unë të mund përshërë asishne, për ti fërkoj unë ishë shtu shefe, a qështu. Hajtë, fërkoj të edhe, fërkoj edhe ti, fërkoj edhe ti, hajtë. Po, të mund i ki, të mund i ki, ja jasë mungujnë ishë, ku një, fërkoj. Qëtasht që ka duhë shpina. A, qëtasht shpina që ka duhë. Pashtet, dy limonata që aty. Hata, qashta, hata njërë, shatë njërë. Që, lëmnic, limonata. Qëtasht për të mirë, tigër. Gëzuar e për të mirë. Lap e duka gjin, ta në heret, jena kon, edhe kina me kon ba. Gëzuar që ka lëmnirë, hata, po, shahar.